Shërbimet e policisë me marrjen e njoftimit se dy shtetas kishin kërcënuar me një mjet prehës dhe i kishin marrë një shumë parash, një taksisti organizuan punën dhe bën të mundur identifikimin dhe ndalimin e autorëve të dyshuar. Konkretisht shtetasve me inicialet AB 26 vjeç banues në Durrës, si dhe shtetasit me inicialet VB 29 vjeçe banuese në Kavaj. Nga hetimit rezultoi se rreth orës 01 në lagje me numër 13 në vendin e quajtur rreth rrotullimi Iliria në plazh, këta shtetas kanë marrë një taksi me drejtues shtetasin me inicialet IK. Në momentin që kanë hipur në makinë, shtetasi me inicialet AB dyshohet se ka kërcënuar me thik drejtuesin e taksisë, ndërsa personja që e shoqëronte i ka marrë një shumë parash që taksisi kishte me vete, xhiron ditore dhe më pas janë larguar nga automjeti. Materialet i kësaj çështje i kaluan prokurorisë pra gjykatës së shkallës së parë të jurisdiksionit të përgjithshëm Durrës për veprime të mëtejshme.